Në ekspozitën personale për nder të 80 vjetorit të lindjes së Akademik Recep Ferit, ai ka prezantuar risi në artin kosovar. Krijimet e Ferit kësaj radhe nuk u paraqitën me ngjyra e në tablo, por në tapiceri me imazhe e motive të cilat paraqesin autoktonin e piktorit. Ky eksperiment i Akademik Recep Ferit e bën atë piktorin e parë shqiptar i cili skicat e tij të pikturave të hershme i sjell në këtë lloj shprehjeje artistike, duke lënë gjurmë në avancimin e artit bashkohor, pamor. Sipas historianit dhe kritikut të artit Hivzi Muharremi, paraqitja e figurave në duo në punimet e Akademik Recep Ferit, monumentalja është inkorporuar me elemente simbolike. Figura stoike, figura e cila është ballafaçuar me rrebeshet të korave historike dhe ka qëndruar stoik si një stoicizëm i vërtet, shifet në kokat, në figurat monumentale pa koka. Edhe të pranishmit e tjerë thanë se kjo ekspozite piktorit Recep Feri do të lë gjurmë në artin jo vetëm balkanik, por edhe në atë evropian. O, Feri gjatë punës e ti ju në njohë prej 50 vjetësh, ka ndryshuar mjaft në shumë teknika, por në esencën e figurës e ti ka mbetur i njëjtë. Si që po shifni, sonte Akademik Ferri po na prezentohet me diçka shumë të re, me një teknikë jashtëzakonisht e vjetër, por që kohët e fundit ka fillu të harrohet. I madhi Recep Ferri prezentoi një punë voluminoze të një teknike, si që ta të harruar dikur të tapiserive dhe mjeshtrisë të artizanateve të dykushme popullore shqiptare dhe ktheu në botën më moderne. Është ngjarje e cila ka me lënë vrag dhe ka me u kujtu si një nga të arriturat e një krijuesi të mirëfillt. Pavarësisht që në për ekspozitat e ti, Akademik Recep Ferri nuk u drejtohet të pranishmëve, në këtë ekspozit a i veproj ndryshe. Në këtë ekspozit edhe ju mund të gjeni vetën. Herë gati të lumë. Për të harruar disa gjëra të harruara. Për të bërë jetën të jetushme, muzika pa fjalë përjetohet më mirë. Duke jetuar në tri kohë, jeta ecë edhe pa pytur. Hapet dhe mbyllet si kjo ekspozit. Mos u shqetësoni, se ju kam afruar pak mitologi. Në ADN kam një gjysh pas gjyshi. Ju faleminderit. Ekspozita personale me 25 krijimet e Akademik Recep Ferit do të qëndrojë e hapur për 3 javë në Galerinë e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës.